محمد رسول الله. عينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالندريمي ذي لفدريمي تقن بتم الله عز وجل أتى فالندرويم ذي بتم بريتي نديم ذي فالي كركويم kërkojmë mbështetje tek Allahu nga të këshia të shpirtit dhe veprave tona të liga. Atë që uzon Allahu s'ka kush që humb, dhe ai që është i humbur s'ka kush që uzon përveç ti. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk meriton të adhurohet me merit as kush tjetër përveç Allahut Azza wa Jall, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi alayhi salatu wasalam është rob dhe i dërguar i ti. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të dërguarin ton Muhamedin alayhi salatu wasalam, mbi familjen e tij të pastërt, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që e pasuan dhe e pasojnë rrugën e tij deri në amshim. Të nderuar vëllezër besimtar, sigurisht se besimtari në këto ditët e bekuara të këtij muaji të bekuar, të muajit të shenjt, të muajit të Dhulhijhes, e besimtari e shton intensitetin e adhurimeve dhe ibadeteve të ndryshme. Por, kur kjet parasysh që gjatë këtyre 10 ditëve është një ditë e cilë për besimtarin një mundësi shtesë që të adhuroj Allahun Azza wa Jall, të bëj ibadet ati dhe të ashtoj vrullin e veprave të mira prej mëngjesit deri në mbrëmje. Andaj, besimtari është i kujdesshëm dhe vigjilent që këto ditë e posaçërisht ditët në vijim të shfrytëzojnë në maksimum. Sot jemi në ditën e 8 të Dhulhijhes, ndërsa nesër me lejnë Allahut është dita e 9 e muajt të Dhulhijhes, që nën kupton që nesër është dita e Arafatit, e momentin që e përmendim fjalën Arafat, syt e besimtarve të sinqert për lotën që gjinden në kodrinën e Arafatit, aty ku madhrohet dhe lartësohet emri Allahut Azza wa Jall. Mirë po, zemrat mëllëngjehen dhe shpirtat trazohen në ato momente kur e din se nuk e ke mundësin fizike apo edhe materiale që t'jesh në atë kodrinë e Arafatit. Mirë po, besimtari nuk ndalet prej lutjes dhe angazhimit që Allahu t'ja mundësoj të shkoj dhe të lutet në atë vend të bekuar. Andaj, besimtari do t'jet i vëmendshëm se kjo dit, pra dita Arafatit, është dit me vlerë të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, është dita më e mirë në dynjo, ashtu që Allahu Azza wa Jall për mes kësaj dite i të regon besimtarve që Allahu adhurohet, Allahu madhrohet, Allahu njësohet vetëm i cili nuk ka shok dhe ortak. Edhe për këtë gjë, gjdoherë duhet të ashtojmë
lutjen dhe duan që Allahu Azza wa Jall të na forcojnë në fenë dhe në rrugën e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se në hadithin e sakt thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Khairu ma qult ana wa nabiyuna min qabl la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah." Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Më e mira dua që kam thënë unë edhe të dërguarit para meje është nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut Azza wa Jall, i cili nuk ka shok dhe nuk ka ortak." E kjo duhet qashtoj besimtarit dashurinë për Zotin Xhelle Xhelalu, dashurinë për të dërguarin e tij alayhi salatu wasalam, që ta ndjek udhëzimin dhe rrugën e të dashurit të Allahut, pra rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse duke e ndjek rrugën e Zotit dhe pasimin e të dërguarit të tij alayhi salatu wasalam, sigurisht se jeta ka kuptim dhe jeta ka gjallëri dhe zemra e don takimin me Zotin e tij. Prandaj dita e Arafatit për besimtarin është mundësi e artë që ta bëjë një rikthim tek Allahu Xhelle Xhelalu. Dita që shejtani mallkuar është më i nënçmuari, më i përbuzuri, më i lëni anash, vetëm e vetëm se në adit pra nesër Allahu Xhelle Xhelalu madhrohet të gjithë krijesat kudo që janë besimtarët, e posaçërisht në fushën e Arafatit ku Allahu është i vetmi i cili adhurohet edhe i cili lartësohet çdo herë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu siç ka ardhur në hadithin që tregohet se një çifut vjen tek Omeri radhiyallahu anhu, po i thot: "O prej se muslimanve, sikur tek shumë pas edhe na një ajet me të cilin është plotësu feja juve e këshu marë ditë feste dhe gëzimi." Po e pyetë Omeri cilin është aja ajet. Po i thët: "Eljome e këmeltu lekum dinekum, sot u apërsosa fejnë time dhe dhuntin time nda jush, dhe jam i knaqër që islami është fej për juve." Po i thët Omeri radiallahu anhu: "E dim se kur ka zbritur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë në Arafat në ditën e Xhumah." Kjo ditë për besimtarin nuk guxon të shkoj hoç. Kjo ditë për muslimanin dhe muslimanën nuk duhet të kaloj kalim të shpejt, por duhet të bëj llogarit dhe të shikoj se pavarësisht gabimeve dhe gjunoheve me të cilat të gjithë neve përballemi, Allahu është ai i cili në ditën e Arafatit e ndon mëshirën dhe rahmetin e tina për besimtarët kudo që janë. Rahmeti dhe mëshira e Allahut në ditën e Arafatit është më e madhe se në çdo ditë tjetër. E besimtari asesi nuk e hup shpresën prej Allahu Xhelle Xhelalu. Në ditën e Arafatit ai besimtar i cili e don rikthimin me Zotin edhe një herë sinqerisht, me pendim të sinqert, e ka këtë mundësi prej mëngjesit deri në mbrëmje me lut Allahun me sinqeritetin më të madh, që gjunohet dhe gabimet që i kemi bërë që Allahut na falë. Po thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Thuaj o robrit e mi, të cilët e keni humbur shpresën prej kjo, prej palës e Allahut, mos e humbni shpresën prej Zotit, mos e humbni ymitin prej Allahut. Komentatori i njohur Ibn Abbas radhiyallahu anhu kur e komenton këtë ajet të cilin lexova para jush, thot: "Ajeti më shpres dhënës në Kur'an është ky ajet." E sidomos kur besimtari i numëron gabimet dhe gjunohet dhe e din se Allahu në ditën e Arafatit i fal dhe zbret mëshirën e tina, sigurisht se
i bën hesapet dhe llogarit që do i kthehet Allahut dhe do të jetë stabil fenë tina. Dita Arafatit për çdo sekond dhe minut është me vlerë për besimtarin. E si mos të jetë me vlerë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na nxit dhe po na motivon që të agjerohet kjo ditë. Është e preferuar për ata që janë në haxh të agjerohet. Nuk është farz, është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pe dashurisë madhe që kemi, sigurisht se agjerojmë këtë ditë. Mirë po, kur shikojmë edhe si hariqin dhe përgëzimin prej anës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dashuria dhe zemra shtohet edhe më shumë që të agjerohet për këtë ditë. Po dhët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i dashur i zemrave tona, agjerimi ditës e Arafatit i shlyen gabimet e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm. E ku ka ofertë më jorse? Ku ka mundësi më të mirë dhe më të artë për ne si musliman dhe umeti pejgamberit alayhis salam, që Allahu t'na fal gabimet dhe gjunat e vitit të kaluar dhe të ardhshëm? E neve po e shohim që sa do që vjen dita e Arafatit, vjen edhe dita e Bajramit dhe momentit e gëzimit dhe të hares, na u kujtohen njerëzit që kemi pasur më të dashurit ton në ditën e Arafatit dhe Bajram. Por disa prej tyre na mungojnë. E neve që kemi këtë mundësi dhe këtë frymarrje dhe këtë gjallëri, nuk guxojmë me na shku hoq, sepse nuk e dim se e gjelim vitin e ardhshëm a do të jemi bashkërisht në Arafat apo jo. Prandaj ta marrim seriozisht që këtë ditë ta kalojmë me ibadete, ta kalojmë me vepra të mira, ta kalojmë me agjerim, ta kalojmë me përgjigje ndaj Allahut subhanahu wa taala, ndaj çdo vepre të mirë. Po, të përgjigjemi o Zot në haxh. Lebejk Allahumma lebejk. Kjo thirrje dhe kjo moto e haxhilerëve në haxh. Neve jemi në këtë vend dhe në këto troje, do t'i përgjigjim Allahut me namaz, t'i përgjigjim Allahut me agjerim, t'i përgjigjim Allahut me respektim ndaj prindërve, t'i përgjigjim Allahut me uljen e shikimit, t'i përgjigjim Allahut të ndalim nga harami, t'i përgjigjim Allahut me çdo vepër që na afron te Zoti dhe na ndalon nga keqja. Të përgjigjemi o Zot. E kjo do të jetë edhe ajo moti jo njëtën tonë, që besimtari e adhoron Zotin Gjelle Gjelalu, e madhnon dhe e përmen atë shumë. Wallahi, ashtu si që të regon njëri nga besimtarët e parë, dhe të shkova të Sufjan e Theuri në ditën e Arafatit, e parë që ishte ullur edhe kajke, ju afrova dhe pyta, qka ki? Qka po të mënën? Pse po qonë? Thët, i humbër është ai njeri, i cili nuk e shpreson se Zoti komi falë në ditën e Arafatit. Allah o falë shumë. Apo Allah o gjellewala i falë besimtartë. Muslimanit këtë që janë. Mirë po besimtari, do të ashtoj dozën e ibadetit sa më të madhë edhe më shumë. Ta përmenë Allahun më shumë. Ta dojë Allahun më shumë. Ta respektoj Zotin dhe kufijtë e tina më shumë. E kjo është edhe qëllimi që Zoti Gjele Gjelalu është i gjithdijshëm, se momentin kur Allahu i mblodhi me lekt dhe i tha se po e krijoj një krijes, me lekt ishin skeptik. Por se Allahu në ditën e Arafatit i mbledh me lajket dhe krenohet me robrit e tij që adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Prandaj do t'i nxisim familjet tona,
fëmijë tonë që këtë ditë të angjallim. Dhe këtë ditë dhe ditët vijim janë ditët më të mira, ashtu si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dita e Arafatit, dita e Kurban Bajramit dhe ditët e Teshrikut Bajramit janë ditët më të mira që besimtarët hajnë edhe pinë edhe përmenin Allahun xhallahu ala. Prandaj të nderuar vëllezër besimtarë, dita e Arafatit është mundësia më e mirë që llogaritja jonë me Zotin të bëhet e sinqert dhe të bëhet një rikthim i sinqert në raport me Zotin Xhelle Xhelalu. Allahu na mëson që këto ditë të presim ashtu siç është më së miri, të shfrytëzojmë ashtu siç është më e këndshme, dhe kjo jetë dëshmi që nesër ditën e gjykimit Allahu Azza wa Xhel të na mëshiroj me rahmetin e tij dhe të na pos në xhenetet e tij. Allahumma amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falënderimi takon Allahut Azza wa Xhel. Salavatet dhe selamet ona ja dedikoj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Xhella wala në një sure që ka emërtuar Suratul Kauthar, e që besoj që të gjithë që jemi në këtë xhami e dim përmendsh këtë sure. Thot Allahu Xhella wala, inna a'tainaka al-kauthar, neve ta kemi dhën Kautherin, burimin e gjennet, fesalli li rabbike wanhar, dhe fale namazin dhe prej kurbanin. Të ndëruar vëllezër besimtarë, vepra më e dashur te Allahu xhallahu ala është sakrifica për Zotin xhallahu ala. Nuk i përket besimtarit të bëj pazarllaqe dhe të shtyhet me çmim të kurbanit, kur dije se jetë duke bërë një sakrific për Allahun xhallahu ala. E kjo mundësi e prerjes së kurbanit për muslimanin i cili ka mundësi materiale, do të ashtu që të prej për Zotin dhe të shpërndaj për Allahun subhanahu wa taala. Sepse është ibadet që të regohet devotshmëria dhe devocionin zemrat tona. Sepse as mishi e as gjaku nuk arrin tek Zoti, por arrin të këvallëku dhe dashuria që e ki për Allahun xhallahu ala. Andaj, ata cilë dëshirojnë të presin kurbanin, i kanë mundësit që të drejtohen të gëzyret e bashkësisë islame, që të prejnë kurbanin dhe të shkojnë në vendet ato ku është mëse nevashme. Andaj, i nxis dhe i thras çdo besimtar që të prej kurbanin për hirë të Allahut Azza wa Xhel dhe aj kurban që nesër të ndërmjetësoj nesër në ditën e gjykimit. Dhe kemi një porosi prej bashkësisë islame të Kosovës që gjithë besimtarët kudo që janë të participojnë për një ndihmës, për një vakf në Preshev ku muslimanët do të ashtojnë aktivitetin e tyre. Andaj pandimin e besimtarve nuk kanë mundësi që ta ngjallin atë vakf dhe ta blejnë atë tokë. Andaj ju thrasim gjithë ata zemër bardh dhe ata musliman dhe besimtar që dëshirojnë që Allahu t'i ruaj prej çdo keqe, ta shtojnë sadakan në këto ditë, e sidomos në sot, nesër dhe ditën e vijim, që t'i gëzojnë muslimanët. Andaj ata cilët kanë mundësi që të japin, sigurisht se do të kemi vëllain atje në Obër i cili do t'i mbledh ndihmesat e juve, e duke e lutur Zotin që çdo cent të cilin e vendosni të shpërblejni 10 fish edhe shumë fish tek Allahu xhallahu ala. Allahu na mëson që të bëjmë vepra të mira. Allahu na mëson që emri ynë dhe i prindërve tonë edhe pas vdekjes tonë që të vazhdoj me sadakat të cilat do të mbesin vakt për Allahun azza wa xhel. Allahu na mëson që gjithë të bëjmë vepra të mira, që të thrasim në të mirë dhe të ndalojmë nga keqja. Allahumma amin. E qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
wa barik ala Muhammedin wa ala al-Muhammed, kema barakta ala Ibrahim wa ala al-Ibrahim, innaka hamidun majid. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.